Komisionin Qendror të Lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Ju njoh fillimisht me disa nga titujt kryesor. Rama aftoi qytetarët nga Vlora të bëhen pjesë e koalicionit qeverisës. Opozita e vërtet ai nuk është ajo e parlamentit, por zyrtarët që zvarrisin zgjidhjen e halleve të qytetarëve. Basha e Selami përballje në Tiranë, Basha konstaton zgjedhjet u deformuan duke bler votat. Selami premton bashkë vim në pushtet, forcojmë të djathtën. Gjykata kushtetuese shtyn për në shtator shqyrtimin e ankimimin e 2 shoqatave të gjyqtarëve për 3 ligjet e reformës në drejtësi, mes të cilave dhe nenet e vettingut. Rritja e numrit të traumave në Shqipëri është alarmante, vetëm në urgjencën e Spitalit Universitar të Traumës në Tiranë priten çdo 24 orë mbi 100 pacientë. Nga Vlora, në turin e dëgjesave me qytetarët, kryeministri Edi Rama i ftoi të gjithë të bëhen pjesë e koalicionit qeverisës nëpërmjet platformës elektronike dhe të denoncojnë çdo parregullsi që ndodh në zyrat e shtetit. Rama tha se opozita e vërtet nuk është ajo e parlamentit, por çdo zyrtar që zvarrit zgjidhjen e halleve të qytetarëve. Kryeministri Edi Rama i ftoi të gjithë qytetarët vlonjat të bashkohen koalicionit të gjerë me qeverinë e re për të denoncuar çdo parregullsi që ndodh në shërbimet që ata marrin. Rama tha se nëpërmjet një platforme online do të ketë njerëz që do të verifikojnë çdo ankesë për të marrë masat e nevojshme. Futen në koalicione Evangel Dulja me Nart Ndoka. Çka kanë ata më shumë se ju? Çka ka Nart Ndoka më shumë se ai që mrin këmbë atje? Ka qenë fillim. S'ka asgjë, përkundër. Edhe ata futen në koalicione, bëhen ministra, bëhen. Pse nuk u fus ka një njeri i zakonshëm në një koalicion qeverisës? Dhe kjo është e mundur sot nëpërmjet teknologjisë, regjistrohesh atje në platformën e bashkëqeverisjes dhe këto probleme ngrihen në kohë reale. Dhe mbrapa ekranit do të një ushtri e tërë njerëzish që do merren me verifikime dhe me ndjekjen e çështjeve dhe në rastet kur verifikohet që zyrtari i shtetit i ka rënë qafë qytetarit, ai zyrtar nuk mund të rrimë zyrë. Kryeministri theksoi se opozita vërtet janë parazitët, siç e quajti ai, që rinë në zyrat e shtetit dhe nuk bëjnë detyrën e tyre, jo opozita e parlamentit, e cila mund ta bëjë këtë punë si të dojë. Ne s'kemi luftë me partitë që do bëjnë detyrën e opozitës, do ta bëjnë si do mendojnë vetë, puna e tyre mund ta bëjnë me ulërima, mund ta bëjnë me kërcënime, mund ta bëjnë me ubufe, mund ta bëjnë me shpifje, mund ta bëjnë me sharje, është puna e tyre. Ne s'kemi kohë për të humbur me ta. Detyra jonë është të luftojmë armikun publik numër 1 të Shqipërisë sot, të popullit shqiptar. Armiku publik numër 1 sot është paraziti dhe grabitçari që rri me taksat e popullit në zyrat e shtetit dhe ju nxin jetën millet. Rama u tha qytetarëve se qeveria nuk duhet lënë që të shkëputet nga ata, por duhet mbajtur lidhur me ta nëpërmjet platformës online. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar sot me 6 vota pro dhe 1 kundër kallëzimin penal të 96 numëruesve në 19 qendra votimi, ku 76 numërues janë në qarkun e Tiranës, të cilët sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në 25 qershor kanë tjetërsuar votat e subjekteve të ndryshme politike. Pothuajse të gjithë anëtarët ishin dakord që numëruesit të kallëzohen dhe të jetë prokuroria ajo që të vendos nëse bëhet fjalë për një gabim njerëzor apo jo. Sipas zëdhënëses, komisionerët kanë shënuar numër jo real votash duke i hequr vota disa subjekteve dhe duke i dhënë vota disa subjekteve të tjera. Sot, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në zbatim të nenit 20, 23, 168 të kodit zgjedhor, nenit 281 të procedurës penale dhe nenit 326 të kodit penal të Shqipërisë, vendosi të bëjë kallëzim penal për 76 anëtarë dhe numërues të parë të grupeve të numërimit. Në bazë të provave që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve administron, 76 komisionerë të nivelit të tretë kanë konsumuar element të veprës penale të parashikuar nga neni 326 i kodit penal për falsifikimin e materialit zgjedhor dhe rezultatit të zgjedhjeve. Ky kallëzim penal bëhet pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shurtoi 2 ankimimet e paraqitura nga partitë politike PDIU dhe PS, të cilat kundërshtuan rezultatet e votimit për zonën zgjedhore qarku Tiranë, duke kërkuar rinumërimin dhe rivlerësimin e votave për 64 qendra votimi në qarkun e Tiranës, me pretendimin se numri i votave reale nuk përputhej me rezultatin e hartuar nga grupet e numërimit në vendet e numërimit të votave.
Komisioni Qendror i Zgjedhjeve gjatë shqyrtimit kërkesave ankimore administroi në cilësinë e provës dokumentacionin zgjedhor të përpunuar nga Komisionet Zgjedhore përkatëse dhe vendosi të rinumëroj dhe rivlerësoj votet e qendrave të votimit, ku në përfundim të këtij procesi rezultoi se për 24 qendra votimi në qarkun e Tiranës, rezultati i dal nga rinumërimi ishte i ndryshëm nga rezultati nxjerr nga grupet e numërimit të votave në vendet e numërimit të votave. Anëtarët e grupit të numërimit kanë numëruar votat për këto qendra votimi, kanë shënuar në tabelën e rezultatit numër më të vogël votash për disa subjekte dhe numër më të madh votash për disa subjekte të tjera, krahasuar me numrin real të votave që u gjendën në kutitë e votimit. Në këtë mënyrë, rezultati i qendrës së votimit nuk pasqyronte rezultatin real të cilët zgjedhësit e këtyre qendrave të votimit kanë shprehur nëpërmjet votimit, duke favorizuar disa subjekte zgjedhore. Dy rivalët për kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Basha dhe Eduard Selami, u përballën me demokratët e njësisë 1 dhe 3 në Tiranë, ku paraqitën argumentat e tyre për çfarë ka ndodhur dhe projektet për të ardhmen. Basha u ndal në atë që e quan deformimin brutal të vullnetit të qytetarëve në zgjedhjet e 25 qershorit përmes blerjes masive të votës dhe presionit shtetëror, ndërsa Eduard Selami e vuri në dukje nevojën për të bërë analizën e brendshme të shkaqeve të humbjes, duke theksuar se shmangja nga kjo e përkeqëson situatën. Lulzim Basha dhe Eduard Selami kanë zhvilluar përballjen e radhës për platformat e tyre para demokratëve të njësisë 1 dhe 3 në Tiranë. Kandidati Selami vuri në dukje nevojën për të bërë një analizë serioze të brendshme. Nuk ka vend për të humbur besimin, nuk ka vend për të humbur shpresën, po ka vend për një analizë serioze. Edhe kjo garë kësaj do të shërbej. Unë do të doja që kjo analizë fillonte ndryshe. Se po ta kishim parë seriozisht humbjen e 13-ës, 15 do të ishte më ndryshe. Dhe po ta kishim parë seriozisht dhe të analizuar shkaqjet e humbjes së 15-ës, mund ta evitonin 17-ën. Por po qese humbasim dhe i rast tillë dhe i shikojmë edhe një herë, siç kam qef themun, shkakun vetëm dritare ke kundërshtari, kam frikë se gjërat mund mos përmirësohen. Por Basha tha se zgjedhjet u deformuan brutalisht përmes blerjes masive të votës dhe presionit shtetëror. Për votuesit e tyre që si kanë kënaqur dot gjatë 4 viteve në pushtet, për votuesit e pavendosur që i kanë detyruar me 100.000 marifete, por objektivi ishte po kështu të mbanin në shtëpi numrin më të madh të mundshëm të votuesve opozitar. Me normë minimalisht 5, duke synuar 15 familje opozitare për çdo qendër votimi. Shuma 200.000 lekë për familjar. Eduard Selami pohoi se në platformën e tij çdo kush në Partinë Demokratike do të ndihet i vlerësuar dhe të ketë mundësi të ecë përpara. Ju garantoj si së bashku ne vim pushtet shumë shpejt. Aq i sigurt jam për këtë, sa kam propozuar dhe një nen në statut, që nëse kryetari i partisë nuk fiton në zgjedhjet e radhës të përgjithshme, atëherë jep dorëheqje. Ta kthejmë forcën tonë politike në një forcë ku gjithkush ta ndjej veten të vlerësuar dhe të ketë mundësi që në bazë të aftësive dhe të kontributeve të përparojë. Fatkeqësisht nuk e bëri. Partia Demokratike është sot më pak demokratike se kur e mori zoti Bashta në fillim. Basha u shpreh se Partia Demokratike pavarësisht humbjes së 25 qershorit do të ringrihet e sigurt, pasi sipas tij refuzoi paktin me krimin, ashtu sikurse Selami edhe Basha premtoi vlerësim të kontributeve të antarësisë. Ne kemi dalë me të vërtet një forcë morale pa cënuar nga zgjedhjet. Përkundras e kemi lartësuar dhe më shumë kotën morale pikrisht sepse nuk u futëm lojën e pisët shitblerjes qytetarëve e dinjitetit tyre. Pikrisht se nuk ja shtrim dorën krimit që na e shtriu për të bërë pakt për të ardhur në pushtet. Por forca jonë morale mund dhe do të kthehet në forcë numerike dhe politike vetëm kur kaloj përmes bashkimit të çdo demokrati dhe përmes bashkimit tonë të çdo qytetari që ndan vlerat tona dhe shpresat tona dhe ka shpresë që nesër do të jetë më e mirë. Pikrisht duke vlerësuar kontributin e çdo demokrati. Sepse që këtë tutje, ky do të jetë jo thjesht një rekomandim, po një vendimarrje me një antar, një vot e antarësisë Partisë Demokratike.
3 ditë nga mbajtja e zgjedhjeve për kryetarin në Partinë Demokratike, kandidati Eduard Selami ka shprehur bindje në fitoren e tij. Nëpërmjet një statusi në Facebook, Selami teksa falenderon të gjithë ata që e mbështetën në këtë një muaj fushat, tekson se ringritja e Partisë Demokratike do të ndodhë me shpejtësi dhe mbi bazën e vlerave demokratike dhe perëndimore. Kjo do të jetë një fitore e bashkimit të gjithë demokratëve. Kjo fitore do të ngjallë shpresën e çdo demokrati dhe shqiptari se njësoj si për Partinë Demokratike, më e mira do të vijë edhe për Shqipërinë. Së bashku do të afrojmë Partinë Demokratike tek vlerat e saj ideologjike, do të përfaqësojmë shtresat e djathta. Kjo do të jetë një fitore e çdo demokrati që do të jetë një zë i fuqishëm për vendimarrjen brenda Partisë Demokratike. Selami shpreh besim plot se të shtunën më 22 korrik të gjithë demokratët do të vendosin për modernizimin e partisë së tyre dhe bashkë me të edhe për modernizimin e Shqipërisë. Unë jam besim plot se së bashku me ju do të arrijmë të hapim një faqe të re për Partinë Demokratike dhe për Shqipërinë, e mbyll postimin e tij Eduard Selami. Gjykata kushtetuese ka shtyr për në shtator shqyrtimin e ankimimit të 2 shoqatave të gjyqtarëve për 3 ligjet e reformës në drejtësi, mes të cilave edhe disa nenet vettingut. Ky vendim nuk e pengon nisjen e procesit të skanimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, i cili pritet të japë rezultatet e para në muajin tetor. Vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve mbetet peng i gjykatës kushtetuese. Të mbledhur këtë të mërkurë, anëtarët e kësaj gjykate nisën shqyrtimin e ankimimit të 2 shoqatave të gjyqtarëve kundër vettingut dhe 2 ligjeve të tjera të reformës në drejtësi. Por pas rreth 60 minutash diskutime, i vetmi vendim që ata kanë marrë ishte shtyrja e gjykimit. Kushtetuesja ka vendosur që seanca e shqyrtimit të vettingut të zhvillohet në 28 shtator dhe të jetë publike, dhe jo vetëm në bazë dokumentash siç u vendos fillimisht. Po pavarësisht kësaj, për sa kohë që ligji nuk është pezulluar, asgjë nuk e pengon procesin e skanimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve të nisë në fillim të muajit shtator siç ishte parashikuar. Sipas ligjit, të parat që kalojnë vettingun janë prokurori i përgjithshëm, anëtarët e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese, dhe deri në muajin tetor ky proces të ketë dhënë rezultatet për të paktën 50 prokurorë dhe gjyqtar. Është e hera e dytë që gjyqtarët godasin në kushtetuese ligjin e vettingut, por këtë herë nenet që janë ankimuar kanë lidhje të drejtë për drejtë me fatin e tyre, siç është e drejta për të dhënë dorëheqje në çdo moment për të mos ushtruar vettingut. Bashkë me ligjin për i vlerësimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve, Shoqata Kombëtare e Gjyqtarëve të Republikës së Shqipërisë dhe Unioni i Gjyqtarëve të Shqipërisë kanë goditur edhe 2 ligje të tjera të reformës së drejtësi, ligjin për organet e qeverisë së sistemit të drejtësisë dhe ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Por pretendimet e tyre janë kundërshtuar nga Kuvendi, i cili kërkon gjykatës kushtetuese rrëzimin e kërkesave. Kuvendi i Shqipërisë argumenton se kërkuesve u mungon legitimiteti dhe se procesi i kontrollit të pasërtisë së figurës është bazuar tek standardet ndërkombëtare. Ambasada e Shteteve të Bashkuara ka ripërsëritur apelin për të aplikuar për plotësimin e institucioneve të drejtësisë, Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Gjykatës. Me anë të një statusi në Facebook, Ambasada e SHBA-s nxit kryesisht personat e kualifikuar të aplikojnë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë bën thirrje të interesuarve që të aplikojnë për të qenë pjesë e institucioneve të drejtësisë, Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë të Gjyqësorit. Me anë të një statusi në Facebook, ambasada u bën apel të gjithë të interesuarve dhe kryesisht personave të kualifikuar për të qenë pjesë të këtyre organeve, të cilat do të zbatojnë dhe reformën në drejtësi. Shumë shqiptar patriot kanë aplikuar tashmë për të shërbyer në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë, por nevojiten dhe më shumë ekspert. Ne nxisim profesor të kualifikuar që të aplikojnë për të qenë pjesë të këtyre institucioneve të rëndësishme, thuhet në apelin e ambasadës ku bashkangjitet dhe linku i Kuvendit të Shqipërisë. Kreu i Aluiznit Artan Lame njoftoi shkrirjen e gjithë degës e legalizimeve në Berat dhe zëvendësimin e punonjësve me njerëz të rinj. Historia e HNACAK-s që denoncoi zvarritjet nga ky institucion të certifikatës së saj të pronësisë gjatë një dëgjese publike me kryeministrin sipas Lames nxori në pa problemet që duhet u jepet zgjidhje në shërbim të publikut. Reforma do të prek pothuajse të gjitha degët e Aluiznit në qarqet e vendit. Pas shkarkimit nga detyrat të drejtorit të Aluiznit në Berat për parim Sinaj, kreu i drejtorisë së përgjithshme të Aluiznit, Artan Lame, njoftoi shkrirjen e gjithë degës së Beratit. Kjo mas vjen pas shqetësimit të ngritur nga HNACAK në një dëgjesë publike me kryeministrin Rama për sorrëllatje në dyert e këtij institucioni. Kjo na bëri që ta shohim thellë situatën në drejtorinë e Beratit dhe të them publikisht sot që kjo drejtori praktikisht i bie të shkrihet e gjitha, sepse dhe të rifilloj nga fillimi rikonstruktimin, ringritjen e saj për të ndryshuar tërësisht formën se si është shërbyer publikut, formën se si njerëzit janë përballur këtu me mënyrën si janë trajtuar hallet dhe problemet e tyre.
gjej rastin për t'ju bërë thirrje kujdo, dje me vajzat e rinj, të shkolluar, që pa diskutim Berati ka, të paraqesin që një javën që vjen CV-t e tyre për të punësuar në drejtorinë e Aloiznit Berat, në drejtorinë e re të Aloiznit Berat. Lajme u ka bërë thirrje të gjithë inxhinierëve të rinj të paraqesin aplikimet e tyre për të zvendësuar 15 punonjësit që do të shkarkohen. Nuk ka person që nuk e ndoqi atë çka ndodhi dhe që nuk e ndoqi me interes dhe çfarë do ndodhte në gjithë iterin e ngjarjes. Duhet kuptojmë një gjë që është ndoshta gjëja më e rëndësishme. Kryeministri nuk po kërkon shërbëtor për veten. Kryeministri po kërkon shërbëtor të publikut. Po t'ishte për shërbëtor për veten, kishte në rastin konkret leja u dha dhe pra ju shërbye dhe do t'ishte sikur e zgjidhi hallin që pati. Fakti që kryeministri goditi shumë fort pikërisht të elementin që të gjërave që bëhen vetëm kur ka ndërhyrje nga lart, tregon pikërisht që ju thash. Kryeministri nuk kërkon shërbëtor për veten, kërkon shërbëtor për publikun. Në fund, Lame paralemroi gjatë vizitës në Berat se reforma që do të nisë brenda Aloiznit nuk do të prek vetëm Beratin, por dhe shumë degë të tjera në vend. Hëna Caka e moshuara nga Berati që mori gjithë vëmendjen në dëgjesën publike të kryeministrit Rama për sorrollatin e saj 5 vjeçare në lidhje me një shtesë pallati vetëm 18 metra katror, sot ka në dorë certifikatën e pronësisë dhe thotë se është e lumtur që mund t'ua trashëgojë fëmijëve. Ajo tregon për Ora News përpjekjet e kota për legalizim dhe se si vendosi t'i drejtohej kryeministrit. U trishtova për shkarkimin e drejtorit, thot ajo, por nuk kam faj sepse kërkova të drejtën time. 5 vjetë sorollatje dhe vetëm pasi ngritizori në një dëgjesë publike me kryeministrin, një ditë më pas ka në dorë certifikatën e legalizimit të banesës. E moshuara Hëna Caka nga Berati rrëfen për Ora News, sagën e saj 5 vjeçare për të legalizuar shtesën prej vetëm 18 metra katror në katin e parë të pallatit Piskatosh ku banon. Unë mund të kem vajtur 2 herë në javë, 5 vjet e kam thelluar atë rrugë. Sa herë që vinja atje, nuk ishte gjë tjetër po. Gjej gjuhën me komshin, ja kjo ishte. U detyrova pastaj e pas që këta nuk po më jemi rozire, i bëjnë letër avokatit po. I dërgoj dhe dokumentat. Ma këtë përgjigjen të rregullt. Hëna Caka tregon dhe se si e mori vendimin t'i drejtojë kryeministrit të vendit Edi Rama dhe atë që ndodhi më pas. Pse vendose të takojë kryeministrin? Që t'ia thoshe shitje? Vendosa se e pas që kishte me dije, ajo më çoi më shumë te kryeministri, unë akoma kisha pritje sa ta bëm ballafaqimin me këte, me drejtorin dhe i thaj, unë tash do vazhdoj punën, më ka ardhur letra nga drejtori e Luizmit, ja lexoj atje. Dhe unë do vazhdoj punën time, thaj të bëj dokumentat. E gëzuar që më në fund mund t'i trashëgoj familjarëve me dokumente të rregullta shtesën e banesës, gruaja nuk do të donte kurrësi që puna të shkonte deri në shkarkimin e drejtorit të Aloiznit për parim Sino. Ky lajm e ka trishtuar, por gjithsesi nuk ndihet fajtore, pasi kërkoi vetëm të drejtën e saj. Drejtori tash sa i ran zyra, ai po priste që të jetë një firmë. Unë nuk duhet të arrin të këtu i thash. Po këte e bere vetë drejtori thash. Po inshallah nuk këso gjëna unë i thash. Se ti i thash, ke një staf shumë të dobët këtu i thash. Mua këtu të zyra jote me shpërtje kur dera i thash, në njerin ata juristët, bërdam dera. E tim këtë në denancoj i thash, unë se denancova, të mbajta vetë. Hëna Caka ka në duar certifikatën e pronësisë për shtesën e saj të vogël që e përdor për gatim, histori që nisi me ndërtimin në vitin 1994 dhe përfundoi me legalizimin në vitin 2017. Ndërkaq ish drejtori i Aloiznit Petrit Sina jashtë kamerës u shpreh për Ora News se nuk kishte asgjë për të thënë në lidhje me rastin e Hëna Cakës dhe sorollatjeve të saj 5 vjeçare. Drejtori i Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural, Fadil Shahini, është larguar nga detyra. Ai u emëruan në këtë post 3 javë pas marrëveshjes së 18 majit Rama Basha dhe prezantimi i tij u bën nga zëvendës kryeministre teknike Ledina Mandia. Detyra parësore e tij si drejtor teknik i emëruar nga Partia Demokratike ishte të mos lejonte që punonjësit merrnin pjesë në fushatën e partive për zgjedhjet e 25 qershorit. Ndërkohë, në vend të Shahinit në postin e drejtorit të Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural është emëruar Frida Krifca.
Kompania Viva edhe njëherë po angazhohet në një operacion për neutralizimin e një zjarri të rënë pranë azilit të pleqjve në Poliçan, ndërsa ndërhyrja po realizohet pas kërkesës së bërë nga emergjenca civile. Përfshirja e mjeteve fluturuese në këtë mision është e rëndësishme për shkak të shpejtësisë, por edhe efikasitetit të helikopterëve në betejën me flakët, gjë që është dëshmuar edhe në ndërhyrjet e realizuara më herët. Helikopterët e kompanisë Viva kanë vijuar të mbështesin autoritetet shqiptare në përballjen e tyre me situatën e vështirë të krijuar nga zjarret, ndërsa po angazhohen për shuarjen e flakëve që kanë përfshirë një zonë afërsi të azilit të pleqjve në qytetin e Poliçanit. Ndërhyrja nga ajri po bëhet pas një kërkese të emergjencave civile, institucion që duke falenderuar kompaninë Viva për misionet e mëparshme, ka kërkuar përfshirjen e helikopterëve edhe në këtë betejë me flakët. Angazhimi i mjeteve fluturuese është mjaft i nevojshëm për shkak të shpejtësisë dhe efikasitetit të tyre, gjë që është dëshmuar edhe më herët. Ndërhyrja e helikopterëve të kompanisë Viva ka qenë thelbësore për neutralizimin e flakëve edhe në zona të tjera të vendit, ku mund të përmenden operacionet në Dibër, Sarand, Shkodër e të tjerë. Situata e vështirë e zjarreve është manifestuar gjatë orëve të fundit edhe në nikël të Krujës, ndërsa flakët rrezikuan 5 banesa. Policia dhe zjarrfikësja mbërritën menjëherë, por i ndihmuar nga era, zjarri përparoi shpejt. 2 zjarrfikëse pas punës në terren bën të mundur shuarjen e flakëve, duke mos lejuar që të përhapet më tej drejt shtëpive të tjera të banimit. Sipas policisë mendohet se flakët janë përhapur si pasojë e pakujdesisë së një fëmije të vogël.